Java 5 e kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj vuri përballë dy ekipe, atë përfaqësues të qytetit, Teuta Basket dhe Goga Basket. Ndeshja u zhvillua tensionuar duke bërë që Teuta të pësojë edhe humbjen e parë pas 4 fitoreve radhazi. Një ndeshje e rivalizuar për shumicën e kohës. Megjithëse Teuta Basket u hoqi pjesën e parë të takimit, në të dytën lojtarët u ngarkuan me shumë personale duke ulur ritmin e lojës. I gjithë takimi përfundoi me rezultatin 87-95.